Instituti i Shëndetit Publik do të ketë një korpus të ri të laboratorëve të referencës në një sipërfaqe ndërtimi rreth 3000 metër katror. Godinat po ndërtohen sipas kushteve bashkohore për të garantuar cilësinë dhe mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Laboratorët e referencës do të vendosen këtu me kushte tashmë krejtësisht bashkohore. Përveç infrastrukturës do të sigurohemi që të kemi edhe një sër laboratorësh të rëndësishëm, të cilët kanë mbajtur dhe do të mbajnë peshë të jashtëzakonshme, ku Instituti i Shëndetit Publik dhe ekspertët punojnë vazhdimisht për të garantuar cilësinë e shëndetit ndaj qytetarëve, thuhet në njoftim. E shoqëruar nga drejtoresha e IShP-së Eugena Tomini dhe shefja infektivit Silva Bino, ministra e shëndetësisë Albana Koçiu foli dhe për situatën e krijuar nga lia e majmunit dhe ethet e Nilit. Situatën e kemi absolutisht në kontroll, sa i përket etheve të Nilit janë marrë gjitha masat edhe nga Instituti i Shëndetit Publik, por edhe sa i përket pastaj lisë së majmunit, e cila është një situatë e ngritur edhe nga Organizata Botërore e Shëndetit, nuk ka prekur ende Shqipërinë për as rajonin. Si pas ministres, me përfundimin e korpusit të ri të gjithë laboratorët e godinës qëndrore të Institutit të Shëndetit Publik do të zhvendosen në ambientet moderne për të siguruar një përgjigje sa më efektive për shëndetin publik.